Ja, edhe në ky shoku plot e ka. Ja, me sallame të tëra, asnjeri s'ble. Xanxhin njeri qarë të ben, ku kanë leka. Listën ky e ka këtu një mal, listën. Listën o një mal e ka. Ha? Një mal e ka listën. Ku po? Një mal e ka listën, qarë të bëj? Ja, edhe për Krishtlindje të fala, tha një dy, tha. Qarë të bëj, i vini këtu. E. Ja më tregovi që pari, më erdhi një grua, tha, më kërkovi, kish tre fëmijë, tha. Më kërkovi dy vezë, dy domate, e edhe një kastravec, edhe 100 gram djath. Po ishin grua, tha, me grua me tre fëmijë kërkovi dy vezë, tha bre. I dhash tre, tha, dhe s'i mbajta leka, tha, meti për të qarë. Po e, mo, po ce o këshu bëhet, o. Lufto, lufto këtë fukara dhe këshu, o. Po, ku e di unë tani? Ti e more, ti dhanë vota, ti dhanë votat neve, ti dhanë votat neve që the në fillim do t'i bie Saliu, do t'i bie këtij, do t'i fut në burg këtë, që t'ju bie 140 deputetëve ti, ore, kupton o? Do më thënë, t'ju bie kokës, ata kanë bërë nga tre vila, atyre t'ju mirë leka ti. Jo i re, bambe, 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 fukarajt aty. I bie fukarajt aty s'ka buktana. Po, bo, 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 e, qarë të them unë tani? E mos të them të ata kuti tash unë bre lalke, e bre lalke, mos të them të ata kuti. E po qarë tani, a, u.